Ti vetë ke jetuar në Rotterdam 5 vite. Në Rotterdam 5 vite. Shumë interesante kjo. Je rritur këtu? Jam rritur këtu. Në moshën 21 vjeçare kam ikur në Holland. Ikur në Holland për të për të jetuar atje apo? Për të jetuar, për të punuar bashkë. I bëre të dyja deri në një farë pike, punoje. Ati hapi një gjiro tënde? Ati hapi një gjiro në time, jam marrë me bashkë me marrë me biznes në ndërtimi. Me pas në Azuri, në mungoj Greqia edhe u kthyem mbrapa.